Stresi ka bërë një deklaratë të fortë mbrëmjen e djeshme në Insta Story. Ai ka shpërndar deklaratën e Juliana Nurës që ka bërë ndaj tij e sikundër përgjigje tregon se çfarë ka ndodhur mes tyre. Më fal që s'te kam çuar në hotel, ke të drejtë, jam besprem se çova me makinë në malin e Dajtit. Ha ha ha. Shkruan Stresi, deklaratë të cilën e mbyll duke qeshur. Kujtojmë se Juliana Nura ishtë finalistja e Big Brother VIP 1, komentoj sheri në pej që po bën bui në media dhe rrjetet sociale. Me një video në Insta Story, ajo u shpre se ka marrë shumë mesazhe lidhur me këtë rast, ku më së shumti është pyetur për Stresin, për cilin tha se është një mashkull besprem dhe nuk ka burori. Pas deklaratës së sotme të Stresit, duket se marrëdhënia me shpyre s'mund të rikthehet më si më parë. Me siguri, Juliana do të reagojë në orët në vijim, ndaj kësaj deklarate.